problemi kryesor që unë shoh në politikën tonë të shumë viteve tashmë është mos respektimi vijave të kuqe. Të debatojmë, por jo të dalim përtej. Por ne nuk mund të ta kemi crescendo dhunën në parlament dhe ta eskalojmë atë nga një krizë ndërpartiake te tjetër. Fakti që opozita do të jetë në protestë është e drejta e tyre, zgjedhja e tyre. Kërkesat politike ata mund t'i formulojnë sipas orekse politike të veta, por unë nuk shikoj se ka ndonjë arsye të vihet në diskutim qeveria. Për çfarë arsye? Për shkak të një vendimi të formës së prerë të një sistemi të pavarur nga qeveria?